Si pas republikanve, karrigja e nanos për socialistët është më e shtrenjtë se jeta e njerëzve dhe të ardhmes së Shqipërisë. E gjithë kjo krizë ka vetëm një zgjidhje, dorëheqjen e nanos. Për republikanët, nano ka qenë ai që braktisi institucione duke i lënë ato prej shkatërimeve. Zgjidhja e përbashkët do të gjendej në qoftë se presidenti Mejdani do të rasë tryezën e partive parlamentare. Dhe qeverisja dal nga ky angazhim i përbashkët duhet të vendos rendin, të përgatis kushtet për bërjen e kushtetutës, si dhe të gjendën autorët dhe organizatorët e vrasjes së Azem Hajdarit. Sulmet e Partisë Socialiste sipas republikanëve synojnë monopartitizmin në jetën politike. Heqja e imunitetit të deputetëve tregon se prokuroria nuk ka më rolin e akuzuesit të paanshëm, por të eliminimit politik. Partia Republikane kërkon një drejtësi të pavarur.